Horoskopi ditor, data 28 prill 2024. Ju njohim me parashikimin astrologjik të yjeve. Bëni subscribe për t'u abonuar në kanalin tonë YouTube dhe për të ndjekur të parët. Shenja e parë zodiakale. Dashi. Kësaj dite do t'i pranoni dhe defektet tuaja vetes tuaj dhe duke qenë se do të bëni të pamundurën për të ndryshuar sjelljen, jo shumë të mirë të juajan. Nga krau tjetër, ju të dashuruarit do të jepni prioritet absolut jetës tuaj në çift dhe marrëdhënia me partnerin ka për të qenë jashtëzakonshme. Ju beqara do të ndjeni tërësisht të braktisur nga yjet, sepse nuk do mund që të realizoni asnjë nga takimet që keni ëndërruar. Në punë do t'ju kërkohen disa gjëra me emergjencë, nga krau tjetër pavarësisht ankthit dhe merakut do t'i mbaroni në kohë. Financat do të fillojnë dal nga dal të përmirësohen dhe do të keni mundësi të bëni investime afatgjata. Demi, nuk priten trazira gjatë kësaj dite, kështu që do të ndjeni gjatë gjithë kohës të qetë. Për ju të dashuruarit, priten vetëm momente të qeta dhe pa probleme. Do të bëni atë që ndjeni dhe nuk do të keni mosmarrveshjen më të vogël. Ju beqarët do duhet jeni më të logjikshëm me persona që do të takoni dhe nga ana tjetër duhet të tregoheni serioz. Binjakët, gjatë kësaj dite do të jeni më shumë të vendosur për të çuar gjërat deri në fund dhe asgjë nuk do të duket e pamundur. Për ju të dashuruarit, kjo e sotme do të jetë i qetë. Do të keni më tepër kohë për të kaluar me partnerin dhe do të diskutoni qetësisht me të për gjithçka. Ju beqarët do të kaloni momente të këndshme fal personave që keni patur në kohën tuaj dhe i keni njohur prej kohësh. Gaforia, i gjatë kësaj dite do të jeni shumë kureshtar për të parë dhe për të provuar gjëra të reja. Nëse keni një lidhje, duhet ta mbroni atë me çdo kusht. Nga krau tjetër mund të ketë persona të shumë që do të mundohen t'u aprishin planet dhe harmoninë. Ju beqarët do të jeni vetëse me mundësi të mira dhe me aventura kalimtare dhe asgjë më shumë se aq. Në punë do të ndodhi diçka e re e cila do t'ju japi mundësi dhe më shumë besim tek vetja. Luani, shumë do të mundohen, por askush nuk do t'ja dalë të destabilizoj i jetën gjatë kësaj dite. Për ju të dashuruarit, nuk do t'ket asnjë lloj problemi. Në disa momente do t'kujtoni dhe disa momente nga retrospektiva dhe e kaluara juaj dhe do t'përhumbeni në to. Sa me fat që keni dikë si partneri juaj në krah, ju beqarët nuk do të kufizoni veten për asgjë. Virgjëresha, mundohuni të mos i tregoni muskujt në asnjë moment sot pasi keni patur probleme shumë serioze. Nëse keni një lidhje, dita e sotme do të fillojë mirë për ju, por ka rrezik që gjatë mesditës të nisin disa debate të vogla lidhur me të ardhmen. Kujdes me çdo fjalë që thoni. Peshorja, Venusi do të dalë në mbështetjen e duhur për jetën tuaj dhe sot ekuilibri do të mbizotërojë në çdo moment. Plutoni do të jetë planeti që do të ketë ndikimin më të madh për ju të dashuruarit. Ai do t'ju nxjisë që të përkujdeseni më tepër me partnerin, t'ia shprehni ndjenjat e atij që po përgatisni dhe një surprizë mbreslëndëse. Akrepi, nëse keni ëndërruar për ditë të lumtura, sot do të përjetoni çdo gjë. Urani do ta keni në krah në çdo moment. Nëse keni një lidhje, marrëdhënia juaj me partnerin nuk do mund të jetë në periudhën më të mirë të mundshme. Her pas here për të patur dhe probleme dhe mosmarrveshje të forta, të cilat do t'ju ndalin për të hedhur hapa më tej. Shigjetari, gjatë kësaj dite duhet të përvishni mëngët dhe të bëni gjërat siç duhet. Mos dëgjoni lart e poshtë, por bëni siç dini vetë. Për ju të dashuruarit do të kaloni momente romantike dhe të mbushura me lumturi. Pran partnerit do të ndiheni sikur ishit mbi re. Bricjapi, do të jeni pak sa më të përgjegjshëm gjatë kësaj dite, megjithatë shpesh nuk i pranoni gabimet që po bëni. Nëse keni një lidhje dhe frikësoheni pas të metave dhe të doptat e partnerit tuaj, atëherë do të keni probleme. Duhet ta kuptoni një herë mirë që askush nuk është perfekt dhe se keni ndier më tepër lumturinë. Ujori, Urani do të ngjendet pranë kësaj dite, megjithatë shumë momente që do të kaloni do të jenë me peripeci. Bëni durim sa më shumë. Nëse keni një lidhje, marrëdhënia juaj me partnerin do të jetë me intensitet që ka patur dikur, ndoshta më parë dhe mund të ketë qenë fillimi, por do ta ndiqni akoma dhe më shumë. Her pas here mund edhe të mërziteni. Dijeni se askush nuk e ka gjatë gjithë kohës një jetë lumtur. Shenja e 12 zodiakale, Peshqit. Gjatë kësaj dite do të vlerësojni mjaft mirë për karakterin tuaj shprehës, në mënyrë që mund të kaloni dhe sfidat më delikate. Nëse jeni në një lidhje dhe keni probleme me partnerin tuaj,
Mos bëni gabim të mbyllni sytë dhe veshët e të kaloni çdo gjë pasi nuk mundeni, kur të vazhdoni më qetë mandej. Ju beqare do t'jeni të vendosur tani për vete me personin që pëlqeni dhe do t'arrini qëllimin shumë shpejt.